Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Prej ditës tashmë përfol se dy vëllezërit Donald Veshaj dhe Romeo Veshaj hoqën dorë prej dhuratës që produksioni Top Channel bëri për ta. Brenda shtëpisë Big Brother VIP, Donaldi mori si dhuratë një emision në prime time në Top Channel që do të moderonte bashkë me vllajin e tij, Romeo Veshaj, i titulluar Më lër të flas. Aktori u emocionua shumë për këtë surprizë të madhe dhe u përlot, teksa u realizua edhe lidhja me vllajin e tij nga studioja ku po përgatitej për emisionin. Dhe vetë Romeo e emocionua dhe u përlot. Dyshimet lindën pasi vëllezërit Veshaj fshin promon paralajmëruese të programit në Instagramin e tyre, por duket se në të vërtetë Donaldi dhe Romeo nuk kanë hequr dorë nga emisioni. Burimet konfirmuan se pas pjesëmarrjes në festën organizuar nga produksioni Big Brother VIP, kam bërë që të sheshoheshin deri diku pa kënaqësit që ata mund kënë patur me njëri tjetrin. Jo vetëm kaq, përveç karrierës në ekran, binjakët Veshaj po sigurojnë edhe një karrierë në muzikë. Sipas Panorama Plus, ata paguhen deri në 5000 euro për të qenë të pranishëm në klubet e kryeqytetit, ku edhe performojnë në skenë. Po ashtu duket se Donaldi po i futet seriozisht muzikës, pasi flitet se po sjell një bashkëpunim me Fifin.